në luftën e tretë botërore dhe nuk e dim? Ka mangësi plotja. Pse? Sepse luftë botërore mund të ketë, po do flasim konvencionale apo nukleare, bërthamore. Ju si mendoni ka nisur kjo luftë? Nuk që ka. Janë në luftë perëndimi po mbështet Ukrainën kundër Rusisë. Por është luftë konvencionale. Ata thonë do shkatrojmë botën. Putinin t'i kjoru jo. Rënxo bënxo. Pa vlerë fare intelekti e nxjerit. Edhe mosht voglë, si Age of Reason. Ska fuqi. Pra, problemi që ndronë, që luftë konvencionale do ketë. Por qarë është kjo luftë? Botërore nuk mund t'juat, ajo. Pa varësisht që ati ka hyrë mendima përëndimi, por është luftë lokale. Qfarë ishte kjo? Kjo që një kurthë. Ishte kurth. Ra Rusia në kurth, ku shë ka fajn? Do thoni ju, ku e keti provën që që kurth? Ta japon. Në rrasë se dy aeroplan bajtëset që kanë shtetet e bashkuar në atë zonë, do hyni në portin e Ukrajinës, në Odesa, do sulmonte aji? Ja. Pse synë? E lanë sulmonte. Edhe njëherë, cila shofun që është filozofia e kësaj lufte? Është përëndimi, dhe më thënë Amerika, pa dhe disa shtete kresorët përëndimi, kërkoj shkantrimin e Rusisë. Do të realizojnë, ose jo, këto do të shikojnë. Kushe konkretisht? Kushe kërkon? Përëndimi, thashtë, me krya Amerikan, kërkojnë shkantrimin e Rusisë. E futu në kurdh, kryuar një luft me një shtetë të madhë, se shtetë i madhë Ukrajina, nuk është shtetë i vogël, i cili do kishte apsirë për ndima, është 50 milion banorë a Ukrajina, edhe ka si përfaqe hu. Pra, problemi që ndronë, e futën e i luft në një shtetë madhë, i dhanë shtetit madhë ndim absolute, tani i kanë dhënë dhe ushtarë që kanë vajtë vullnetarë, se vullnetarë nuk është ushtërizonjë. Në kuptaj. Vullnetarë më kërko dhe ti, thote, shmë do të më dhej, ka Qeqene që ka atarë, si ka tani. Tani i vim këtu, do të realizoj përëndimi, shkatrimin e Rusisë, gjithë analiza ime është që ka qënë kurth për të shkatruar Rusinë. Deri tani Rusia për shkatrohet. Po do shkatrohet për fundimisht, ose jo, varet nga ushtarakët. Do të eliminojnë Putinin, ose jo. Shovem. Po vazhdojnë me këto nonsenset e Putinit, që smerve nga asë një gjë, rrezik këtë shkatrimi malë dhe këtë dhe ndoshta e ka ditur përëndimi. Kurse, përsa i përket gjëndjes aktualet, Rusia se shumë e rëndë. Pse? Analistët ekonomikë e nëzjeri në rëndë shumë. Ka humbjet më dha avionësh, ka humbjet më dhaja, ka rreth, këtë dhjumë sa trilion humbjet dheri tani. Pa e së është në një shtetë e fëqishëm. Në kuptimin e përëndimit. Pra, për këta arsye, unë them që lufta do vazhdoj, konvencionalet, kuptojemi. Leqë thotë Putini që do shkatroj botën, po këta nuk e kuptojnë. Pyotja ime është, që s'ka pasur luft botërore që nga 25-a dheri tani? Keni vranë njërë mëndjen? E kanë zjerë analitika e filozofisë e luftës, se ka dalë arma nukleare. E kam dhe unë dhe ti. Bile, Amerikanët ja dhanë vetë Rusisë. Nuk ja dhanë politika. Ja dhanë ustalarët e mëdhej të ekulibrit botërorë, jo dhe onë Rusisë. Që atere e ka kapur filozofia e luftës që s'pët politikën. E kuptoj. Dhe tani në këto momente, ky është ekulibrë nuklearë, përsaj bërthamorë, përsaj përket luftës konvencionale, ja mund të vazhdoj, po unë ja o thash i denë time, unë i qëndroj që ata e futën në kurë se duan të shkatrojnë Rusinë. Jeni i këti mendimi, zotishe, jemi në luftë konvencionale, si shtot... Sigurisht që në tani jemi...